Një gruje si kish vdek fëmija në kohën e pejgamberit alayhis salam, dhe merr vesh pejgamberi sa dhe shkon me ngushëllue, dhe i flet prej prapa dhe i thot: "O nan, sabër, sabër. Ta Allahu tjena ta ai kena mu kthie." Edhe ajo nuk e di kanë ka për mas. Thot: "Largoju se ti s'ka ras prova jeme. Largoju edhe se ti nuk e di çam ka gjetë mua." Tërhiqet pejgamberi alayhis salam. Ma voni thon pejgamberi alayhis salam ke ai. Shkon ajo mu arsyetue: "Wallahi ya Rasulullah, se kum ditë që e kanë ti. Se kum ditë që e kanë ti, unë se kum pas për qëllim ti me thon largoju." I thot me sam: "Inma as-sabru fi as-sadmati al-ula." Ka thon nuk ka problem. Vesh ta dish nisen. Nuk ka problem, se ka ditë se nuk e di çe po. Ka thon vesh merr këtë mësim. Sabri janë godit më në parë. Ma vonë, masi të bëjnë zina, këtë bëjnë sabër. Apo, masi të lujsh bëjgjas, për të më sajnë, kur ti hupsh parët, prap kime bo sabër, që ki zgjidhë tjetër. Pse mos ta jepa i shefi ti e me dhe kazinën. Por prap kime bo sabër. Të kishe bo sabër para se me hi, kishe fitue. Të kishe bo sabër para se me bo e gjunajn, kishe fitue. Qka i da për nësam, në godbit më në parë, se ti tash ki mu rahatue kadal. Andaj durimi është ndëruar xhamatli strumbullari kësa jete. Tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, besimtari që përzihet me njerëzi dhe ban sabër, nuk jetohet pa sabër. Çka tha besam, i duron lëndimet, i duron mundimet. Kjo ma i hajrit sa i qka ik. Kjo ma i hajrit sa i qka mshefët. Leta mu mshe, leta mu tërheq, rana mu përzi, rana me duru, rana me duru shamët, ofendimet dhe ti prap me ecudhen. Rana kur ti e di se ata dojnë me të glabruhe, ata dojnë me të myte, dojnë me të shkatruhe, dhe ti ban sabër dhe i lutësh Allahu xhel xhelalu. Që kjo është durimi, pejgamberi sallam, këtë dunjaja i kanë bo sulm, me e gjinë, me insanë dhe me krejtë që kanë bash kriminal. Mirë po sa me ka qu mesazhin vend. Andaj në haqin lam të mirës ka thonë: "Allahumma hal ballagt, Allahumma fashhad." Ka thonë: "O Allah, e qova në vend mesazhin, o Allah, bëhu dëshmitar." Mirë po, me çka e ka arrit tha? Me durim, sabër. Sabër se ma arrijën të gjitha, ama duro. Wallahi thot Ibn Jauzi, nuk ka hin xhenem, kush ka hin xhenem, vetë s'ka pas durim. Të kish duru s'kishin xhenem. Kish durue, nuk ishin xhenem. Andaj kanë thënë arabët e vjetër në poezi, ka thënë gruaja e ndershme, gruaja e ndershme e han trupin me uri e nuk ushqehet me trup. Pra e le uria me hang trupin me a tha, ama nuk ushqehet me trup. Kjo me çka bëhet? Me sabër. Duro. Për këtë arsye të ndëruar xhamatli, të gjitha tekstet sheriatike nxisin për durim, nxisin për sabër, nxisin për stabilitet, dhe këto janë prej cilësive më fisnike që ka mundësi një besimtar me i pas ato.